Feu familjen mbretërore 30 vjeçari dënohet me 50 vite burg në Tajland. Drejtësia tajlandeze ka dënuar një burr me 50 vjet burg për fyerje të familjes mbretërore. Kjo bëhet ditur nga një grup avokatësh që luftojnë për të drejtat e njeriut në vend. Ky është dënimi më i rëndë i dhënë ndonjëherë sipas ligjeve të repta që kanë të bëjnë me kritikat ndaj familjes mbretërore. 30 vjeçari Mangkol Tirakot u dënua fillimisht me 28 vjet nga një gjykat penale, por u shpall fajtor për 11 pika të tjera duke çuar në dënim më të gjatë. Përfundimisht gjykata e apelit në qytetin Chiang Rai e dënoi atë me 50 vite burg për postimet e bëra në profilin e tij në Facebook. Dënimi vjen në bazë të ligjit Les Majets, i cili mbron mbretin Maha Vajralong Korn dhe familjen e tij të ngushtë nga kritikat. Thai Lawyers for Human Rights tha se dënimi ishte dënimi më i gjatë i dhënë për shpifje mbretërore, duke mposhtur rekordin e mëparshëm prej 43 vitesh ndaj një gruaje në vitin 2021.